Jemi në studio tani drejt për drejt për të nisur një bised me zotin Eduard Zaloshnja, statisticien, apo jo, për ta konkretizuar për gjithçka që ju nxirin rezultatet tuaja zoti Zaloshnja dhe do sjellim në vëmendje një dy grafikët më të fundit që keni përgatitur por duke u zgjeruar dhe duke i analizuar bashkë. Përshëndetje, mirë se vini në studio. Atëherë, nëse përgjet gjithë ditës në edicionet informative, madje të trajtuara dhe zgjeruar edhe përmes kolegut Muka në edicionin që parapriu këtë edicion lajmesh, folëm për lindshmërinë që ka pësuar rënje madje më tepër lindje gjatë luftës dytë botërore, siç ishin edhe sondazhet. Por këtë do ta komunikojmë më vonë, do ta analizojmë bashkë. Le të ndalemi fillimisht tek ajo analizë që ju bëni dhe çfarë thon statistika tuaja mbi vdekshmërinë nga aksidentet. Ne këtë 3 mujorën e parë, ose më mirë tem 90 ditë e parë që t'jemi sakt, pra nga 1 janari deri në 30 mars, indeksi i vdekshmërisë nga krimet dhe aksidentet rrugore është barazuar me indeksin e Europian, pothuajse. Pra, kur themi indeksi i vdekshmërisë, kemi parasysh sa përqind e vdekjeve gjithsej, kanë ardhur prej këtyre dy shkaqeve. Pra, vdekjet nga krimet dhe nga aksidentet rrugore janë vdekje të parakoshme. Pra, e presin jetën e njeriu të mes, pra. Vdekjet natyrale janë shumica dërmuese, kuptohet, dhe çdo shoqëri është dhe çdo shtet në radh të parë mundohet që të ruaj jetën e njeriu. Policia e shtetit ka detyrën kryesore në lidhje me krimet dhe aksidentet rrugore. Për aksidentet punë dhe elmimet janë institucionet tjera, pra, që merren dhe ato nuk e kanë atë lloj forcë goditëse dhe të menjëhershme që ka policia e shtetit. Prandaj dhe kudo në botën demokratike të paktën, policia e shtetit ka gjithmonë si objektiv që sa më pak nga ata që vdesin normalisht çdo vit, të vdesin prej krimeve ose prej aksidente rrugore. Konkretisht, një formë parandaluese kjo, apo jo? Janë njësër masash që merë policia e shtetit, kuptohet duke zbatuar ligjet dhe ligjet e parsere ndryshohen që të përmirësohen. Por, ajo që i ekzekuton në teren, është policia e shtetit. Dhe në këtë 90 ditë që ne parë pra të këti viti, ne kemi pasur 6.9 vdekje, mesatarisht. Ne do konsultojmë edhe për mes grafikve tani, zotë Zaloshnja, në mënyrë që ti shojmë edhe për publikun t'jenë më të qarta. Po, eci me grafikun e parë, vdekjet nga krimet dhe aksidentet rrugore për çdo 1.000 vdekje në Shqipëri. Dhe jemi me këtë rezultat. Dhe, pra, shohim grafikun që bie. Dhe, atëre, kemi zbritur tek 6.9 vdekje për çdo 1.000 vdekje në Shqipëri. Ose kur ndryshe, fare afër indeksit Bashkimit Evropian, çfarë kemi parasysh? Dhe më vjet Bashkimi Evropian e kishte 5.7. Okay. Pra, nëse shohim grafikun, para një dekade kemi filluar ke 20.7 në 2013. Në 2013, në 2019 zbritëm ke 13.6, vjet zbritëm tek 10.8 dhe këtë 3 mujor kemi ardhur tek 6.9. Dhe që ta krahasojmë me Bashkimin Evropian, ne duhet të shohim një grafikun e dytë tjetrin, që tregon vjet ku ishim ne, ku ishte Malizi, që është shumë i ngjashëm, një fqinj shumë i ngjashëm për nga kultura, historia, sistemi rrugor e tjera. Pra ja ti kemi, Bashkimi Evropian 5.7, 10.8, Shqipëria 16.2 Malizi. Tani këtë vit, pra vjet ishim 10.8, këtë vit kemi zbritur 6.9 dhe prandaj them që është i vetmi indeks sa di unë. Që kemi ne statistikorën në Shqipëri, i vetëmi indeks ku ne afrohemi me Bashkimin Evropian. Zoti Zaloshnja, pse marrim gjithmonë shembull Malin e Zi për ta kuptuar më shumë, sepse edhe në bisedat tjera që kemi bërë bashkë në grafik Malin e Zi është pak. Malin e Zi unë përdor gjithmonë për krahasim, qoftë për kur kemi statistika ekonomike, statistika jetësore, edhe statistika tjera, sepse ngjashmëria është shumë e madhe gjeografike në radhë parë. Jemi dy vende bregdetare, malore dhe bregdetare. Kemi një histori shumë të ngjashme, sepse edhe Malizi dhe Shqipëria, pjesa malore e Shqipërisë, pavarësisht se kanë qenë në territorin e Perandorisë Osmane, në fakt
kanë qenë pothuajse gjysmë të pavarura sepse kanë qenë popullsi shumë e veçantë krahasimisht me popullsitë të tjera të Ballkanit. Pra kemi një histori të përbashkët. Pavarësisht se flasim gjuhë të ndryshme, por historia është shumë e ngjashme. Po, dhe kjo bëhet lehtësisht krahasimi apo jo? Po. Dhe ekonomia, zhvillimi, vetë zhvillimi që bazohet në turizmin, sistemi i rrugëve është shumë i ngjashëm me Shqipërinë. Pra se ka një përzier rrugësh malore, rrugësh bregdetare, qytetet janë shumë të ngjashme. Pra ka shumë ngjashmëri dhe kur është për të krahasuar ekonominë, sistemi i taksave është shumë i ngjashëm në malëzim me Shqipërinë. Pra është pothuajse i barabartë. Dhe kjo e bën këtë vend shumë të krahasueshëm me ne. Se po të krahasoni me Serbinë, për shembull, tjetër është një krahasim që nuk përputhet, ka shumë gjë. Po aty nuk e ashtu. Problemi është se ata ka pa Serbia nuk bën mirë ta krahasojmë me Serbinë sepse Serbia ka pasur një zhvillim të rrjetit rrugor që përpara 150 vjetësh. Edhe pra duhet të ruhen disa elemente. Duhet të kemi disa ngjashmëri. Po, e qartë. Ju thoni se nga 1 janari deri më sot ka ndruar jetë gjithsej 5950 banor të Shqipërisë, por vetëm 41 prej tyre vdiqën nga krimet apo aksidentet rrugore. Se thënë kështu 5950 tingëllon pak shumë për aq vend sa jemi ne. Normalisht vdesin mesatarisht vdesin 21.000. Për shkaqe natyrale apo gjithsej vdekjet gjithsej. Dhe siç e theksova, është detyrë e çdo shteti që të ruajë jetën e njerëzve. Aq më shumë për policinë rrugore, e cila kanë, si thua, mbron jetën nga krimet dhe aksidentet rrugore të cilat kuptohet janë ta marrin jetën më herë. Dhe prandaj është shumë e rëndësishme që sa më pak njerëz të vdesin, të shkurtohet jeta, shkurt muhabeti. Të vdesin për kushte natyrale. Ne vendi ynë është i krahasueshëm me vendet në përgjithësi të Europës, nuk po them këtu të Bashkimit Evropian, në përgjithësi të Europës për jetë gjatësinë. Jemi pothuajse jemi afër 80 vjeç jeta mesatare. Madje femrat e kanë diçka mbi 80. Jetën mesatare, jetë gjatësinë mesatare. Pra, në këtë lloj shtetesh si Shqipëria dhe gjithë Europa, po them nuk po dalloj Bashkimin Evropian, se edhe në Serbi dhe kudo që janë anëtarë të Bashkimit Evropian, ka kohë që jeta mesatare e popullsisë është rritur. Dhe këtu ne nuk kemi problem malarje, si që kemi pas para luftës dytë, ose nuk kemi... Por, zoti Zalosh, jam me këto ritme, i bie që ne, nuk e di tani, shumë shpejt kapim të 5.7-ën e Bashkimit Evropian. Ajo është pjesa më e vështirë. Mos ndoshta jemi më optimistë se ç'duhet këtu? Pjesa më e vështirë është pikërisht nga ajo 6.9-a për të shkuar ke 5.7. Do të ta shpjegoj. Dhe ju keni bërë një shënim në... Kam bërë shënim. Tani, analizën dhe statistikën tuaj, po. Po të krahasojmë këtë periudhë 90 ditore, nga 1 janari deri në 30 mars, me të njëjtën periudhë para një viti, po. Ne kemi një zbritje nga 10.8 në 6.9, që është goxha. Pra brenda një viti kemi një ulje shumë drastike dhe mund të thuhet, po mirë jam, përderisa për një vit zbritëm nga 10.8 në 6.9. Po. Se mos shkojmë edhe 5.7, por diferenca është tek njerëzit që humbin jetën duke qenë kalimtar thjesht, janë as makinë. E vërtet. Nga ata që janë me biçikleta, para dy ditësh patëm një burrë të vjetër që ishte me biçikletë e përplas makina vdiq. Motociklistët, sidomos këta motociklistët që shpërndajnë pizza dhe ushqime, sidomos këta përbën një problem. Pra, ata në fakt janë rrezik serioz. Janë një rrezik serioz dhe për veten dhe për ne që jemi në timon. Por po ti eliminonim këto ose po ti barazonim këto me Europën, ne do ishim tek 5.7, por kjo pastaj do një punë këtë është shumë më tepër se sa policia e shtetit. Policia e shtetit fakti që ka pas një rënje kaq është ulur kaq shumë nga 10.8, kemi zbritur në 6.9, tregon që kanë
punuar fort poliția rugore. Mirë, po kur fusim këtu, kemi parasysh edhe krimin në familje, që edhe krimi në familje është edhe ky një faktor që në Europë, në Bashkimin Evropian nuk është një faktor i rëndësishëm. Tek ne vazhdon mbetet, është ulur, po ta krahasojmë pra me një dekadë më parë. Edhe krimin familje. Patjetër, se ja duhet ulen të gjitha që të vish aty ku kemi zbritur 6.9. Po mbetet në shifra shqetësuese apo? Por është shqetësuese për të mos qenë si Bashkimi Evropian. Ah, okay. Pra, aty dohet pastaj një ndërhyrje të gjithanshme. Nuk është vetëm shtetit, duhet organizatat e grave, duhet shoqëria civile. Nëse prekim pak atë që nisa, që në hyrje të kësaj interviste zoti Zaloshnja për pjesën e linçmërisë, është e vërtetë ndaj është fakt që ka rëndëshëm numri i linçmërisë, por unë dua të di se çfarë flasin shifrat tuaja. Mund të them që të paktën deri para një viti, jo 23-shin, po deri në 22-shin, duke ndjekur nga viti 89. Në vitin 89, Shqipëria ka pas 3.2 milion shtetas. Dhe atëherë nuk ishte emigracion. Nja 36.000 më duhet ishin gjithsej që ishin të ratisur ose... Pra, në 89. Kishim 3.2 milion banor. Kemi arritur deri në 4.65 milion. Pra, si shtetas. Jo që jetë në Shqipëri, kuptohet. Nja 2 milion jetojnë jashtë Shqipërisë. Po, si shtetas, në gjendjen civile, kemi arritur në 4.65 milion. Këtu, sepse edhe censi është se ka rezultate dhe tani, censi kur ti nxjerrë, do të nxjerrë. Po, unë paktën bazuar në një studim shumë rigoros, ne jemi diku ke 2.6 milion këtu. 2.665, nuk mund të them me saksi me fjallë. Por, ajo që Tirana ka një peshë shumë të madhe. Tirana, dy janë lëvizjet e mëdha emigratore. Jashtë Shqipëris dhe nga zonat e thella periferike vinë Tirana edhe mirë, pa, jo mbetet ke Shqipëria gjithsesi. Po, do në Tiran Durrës me fjalë, Pe, do në thoni që kur llogaritet ulja e numrit të linçmërisë, kjo ka të bëjë shumë me emigrimin? Janë, këtu tani janë dy faktor. Pra, deri par vjet, ne gjithmonë kemi pas shtes. Pra, lindin më shumë shtes natyrale, po flasën, po flasë për gjithë shtetasit, pamvarësisht se janë jashtë, apo janë brënda, janë Tirana, apo janë ku. Në total, ne çdo vit kemi pas shtes, sepse nga 3.2 milion, ne arritëm në 4.65 milion. Pra, çdo vit ka pas shtesë, për ndryshe, kanë lindur më shumë se kanë vdekur. Ky vit i fundit, tani mund të filloj tatë pjeta, ku do vdesin, më falë, do lindin më pak se sa vdesin. Dhe nga ky vit që jemi, ne mund po vazhdoj kjo tendencë, do shohim që çdo vit do kemi të kurje të popullsisë, jo banuese, po të gjithë popullsisë, që është në gjendje civile. Dhe, pra, pa u futur në këta që janë këtu në Shqipëri, po vetë si popullsi, si shtetas shqiptar, ne do fillojmë do të kurremi. Dhe, faktori më kryesor, pa diskutim, ai është faktori më kryesor, është që janë paksuar lindjet mesatarisht për çdo femër. Pra, në qofse merren gjitha gratë e Shqipërisë që jetojnë sot, në qofë se për shumë moshat gratë e vjetra mund të kenë 3 fëmijë, 4 fëmijë. Tani është një apo maksimumi 2? Gratë, apo edhe asë një? Një, ose asë një. Ose asë një. Dhe në qofë se për të ruetur, thjesht për të ruetur normën me sa ta, do për të ruetur këto 4.65 milion, duhet që gjdo grua të ketë pak të në 2 fëmijë, sepse duhet të zëndësoj baban dhe maman. Këta dy fëmi, kur vdesin mamaja dhe babaja. Cikli, ne kuptaj. Është minimumin, po në qëse kanë vetë nga një fëmi, do vdesin dy prindër, do mbetet një fëmi për gjusmojët popullësia. Mirë, lëm pas statistika dhe analizën për to, flasim pak për aktualitetin politik, zoti Zalosht.